Do të kemi në një komunikim të drejt për drejt me Skype në këtë momente për të diskutuar rreth situatës COVID, masave të marra dhe gjithashtu fatkesisht edhe për vetëheljet nga spitalet, epidemiologun e njohur Ilir Alimehmeti. Zoti Alimehmeti, faleminderit për këtë komunikim të drejt për drejt. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Do doja ta nisim pikërisht nga ajo se çfarë ndodhi ditën e sotme tek spitali infektiv, aty ku është rasti i katërt të një personi që hidhet nga katët e sipër me pra të këtyre institucioneve shëndetësore, edhe pse fatmirësisht ai nuk ka ndëruar jetë. Ne kemi pyetur pak ditë më parë edhe zëvendës ministrin në Rakacolli, po për ju do ishte mirë që të shkohet tek masa ekstreme e mbylljes së këtyre dritareve të spitaleve me kanë gjellalë hekura pra për të parandaluar apo mundësitë dhe pasojat më të rënda tek psikologjia e tyre? Pa tjetër, ajo mund tjetë një nga masat e marra, themi drejtën, me ngritjen e spitaleve, le themi, me arkitekturë moderne, janë gjithmonë parashikuara struktura tilla, pavarësisht që janë më të bukura, të bëra në një mënyrë më elegante, që të mos duket si, si burg. Pa tjetër, situata tilla janë, pra janë dritare që nuk hapen plotësisht, apo ju mund të shihni spitalet e reja që janë ndërtuar, kanë të gjitha struktura të tilla, ku praktikisht është dritarja është e bllokuar. Duhen marrë parasysh dhe këto, duke marrë parasysh që janë spitalet ndërtuara shumë kohë më parë, ndoshta duhen instalime përforcuese. Doktor, e ndërsa jemi në pritje edhe të të dhënave zyrtare të 24 orëve të fundit, sa i takon personave të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe atyre që mund të kenë ndëruar jetë, jemi në mbi 500 raste infektimesh gjatë 24 orëve të fundit, por edhe 12 viktima. Është një situatë e parashikueshme, kanë thënë mjekët, e ndërsa shqetësim betet të mbushja e spitaleve. Po të themi drejtën, pjesën e rasteve të reja, ne nuk e dim fakt se sa janë në të vërtet, pra ne shofi vetëm rastet që ne arrim të gjenë, pra me këto rreth 2000 teste, që shumë mirë që u bën 2000, po nevojiten shumë më tepër. Këto raste arrim të gjenë këto 525 raste si që kemi kapur me këto testime, rastet janë shumë më te. Dhe kjo fare mirë shqipet edhe nga fatkejsit që ne gjemë, sepse 12 fatkejsi që ndodhën 24 orë të kaluara, nuk mund të justifikohen dot me ato 300-350 raste që ne kishim para 2-3 javësh. Për një gjendje alarmante që po kalon Shqipëria në këtë vënd të dytë koronavirusit? Alarmante, nuk duket akoma situata për alarmante, problemi është tek ajo që ju përmendët pak më parë dhe doja t'i ktheja përgjigje, problemi është tek struktura spitalore. Tashmë ato janë të plotësuara, ju i keni numrat para jush, pra nevojitet absolutisht mendimi për strukturë spitalore tjetër dhe spitalet rajonale do ishin zgjedhja më e saktë në këtë moment. Kujtoj që ka disa rajone të Italisë që e kanë menaxhuar shumë mirë koronavirusin, si rajoni i Venetos, të cilët që në fillim futën në përdorim spitalet rajonale, duke ruajtur qendrat e mëdha universitare për smundjet e tjera, të cilat nuk janë zhdukur, janë këtu gjithsesi. E qartë, ndërkohë, doktor, nga ana tjetër, ndalemi pak tek masat e reja që u ndërmorën nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Mbi të gjitha, duke marrë parasysh faktin se lokalet e natës tani më ishin mbyllur dhe pothuajse edhe pak këto masa të reja pas orës 20 kur ka muzikë, pak mund të shikojë ndonjë jashtë për shkak të asaj pra se çfarë ka ndodhur me lokalet e natës. Janë të mjaftueshme dhe mbi të gjitha, a mund të shkojmë drejt një karantinë të plotë dhe kjo është një formë për të mos i terrorizuar qytetarët që në fillim? Kjo është një pyetje shumë e përbërë, le të themi të përgjigjem pjesës parë. Masat e mbylljes 10 me 6 në kuadrin kur ju e thatë muzika tashmë ishte ndaluar partit e me radhë, në kuadrin kur tashmë ne përshkojmë drejt dimrit dhe kemi shumë qartë që ora mbas orës 10 darkës, temperaturët janë të ftohta, kur nuk e diku ku të shkosh, domethënë patjetër numri njerëzve ishte i reduktuar që në fillim. E për më tepër, duke ditur që personat që vuajnë më tepër janë mosha më e madhe, në këtë orar përgjithsisht nuk e kemi të pranishëm. Kështu që pritet që efekti i kësaj mase do jetë relativisht i vogël. Megjithatë, them pritet, sepse çdo lloj mase efektin ja shohim disa javë më pas, pra 2 deri në 4 javë më pas. Jo më kot, edhe ai udhëzues që u propozua dje parashikon pikrisht këtë element që thot do rishjet mbas 3 javësh, pikrisht për të kuptuar edhe efektin, mendoj unë. Nuk pres ndonjë efekt habitshëm, njësoj siç nuk pritej as me pjesën e maskave në ambientet hapura, pse se efekti është tet i vogël dhe nuk e kupton dot
kurse efekti I hyrjes së dimrit, pra I ftojës temperaturës e me radhë është shumë herë më I madh dhe e te I kalon efektin zbritës ndoshta të këtyre lloj masave. Kështu që jo, nuk janë të, do më thonë, në objektivin e bërë për të evituar rastet e reja, nuk besoj se do të kenë efekt madh. Doktor, nuk mund të anashkalojmë edhe faktin e prodhimit vaksinës Pfizer, po ashtu edhe nga kompania amerikane, por edhe nga partneri gjerman BioNTech, që si pas ekspertëve, ka dhe 90% efekt shmëri dhe mjekët paktën në botë thonë që nga pranvera mund t'i kthehemi normalitetit. Duket kjo si një dritë në fund të tunelit si pas jush? Pa tjetë, po Leonit bëjnë një qik avokatën djallët. Këto janë rezultatet të ndërmjetme. Pra, është në kuadrin që I nevojitet botës një farë njoftimi se ku ka shkuar studimi. Nuk janë rezultate përfundimtare. Po? Do presim, me shumë mundësi dhe rezultate përfundimtare do jetë ngjashme me këto të ndërmjetmet, por ne dum të jemi të sigurt, presim përfundimtare. Në qoftë se do jetë gati ky rezultat për marsin e vitit tjetër, duhet kujtojmë që më pas duhet kalojmë në fazën e prodhimit industrial të këtyre vaksinave, duhet kalojmë ke faza e shpërndarjes globale të këtyre vaksinave, e derisa mua personalisht më injektohet kjo vaksin, do kaloj një kohë shumë e gjatë se sa marsi, e deri atëherë persona më shumë do jenë të infektuar, ju e keni parë që në Tiranë është për llogaritur kjo vlerë, është në konferencën Akademisë Shkencave u dha vlera rreth 20%, pra që do të thotë një ndër 5 në Tiranë tashmë ka qenë ekspozuar ndaj koronavirusit. Sa më lart shtyhet ajo ditë, aq më lart kjo përqindje bëhet më e lartë dhe vaksina del në rol më të dytë. Le të shpresojmë që vjen më herët. Ndërkohë, doktor, nga ana tjetër, se ju shpesh jeni marrë edhe me studime që ne kemi përcjellë edhe nëpër edicionet tona informative ose nga ajo se çfarë mund të keni lexuar nga mediat apo nga studimet e huaja, deri në këtë fazë ku jemi, duke marrë parasysh që kemi numra shumë më të rritur, pra 500 raste në krahasim me marsin kur kishim më pak numra, po frika dhe paniku ishte më e madhe. Ka rënë virulenca një dhe vdekshmëria e COVID-19-s? Atëherë, këtu janë dy gjëra që duhet marrin parasysh, efekti relativ dhe efekti absolut. Në efekt relativ, patjetër ka rënë. Pra, përqindja e personave që shfaqen me simptoma më të rënda është më e ulët se sa në mars-prill dhe për këtë s'ka dyshim. Njëtën gjë është Italia, Gjermania e Merat. Nga krau tjetër ama, shifrat absolute janë rritur shumë. Që do të thotë, në qovë se 0.5% e personave shfaqen gjëndje kritike, 0.5% e 100 mishit është një numër I rëndësishëm. Pra, nga shifra absolute, ta blokon spitalin dhe kjo 0.5, pambarësisht se në mars, kjo shifër ishte diku ke 6-7%. Pra, duhet I marrin parasysh të dyja kriteret, nga pikpamja e populatës, pra unë si individ shoh kriterin relativ, por nga pikpamja e sisteme shëndetësore shoh kriteret absolute, sepse në fundit, spitalet kanë një numër X vëndesh, dhe vlerat absolute dëshojnë, nuk dëshojnë vlerat relative, pa tjetër. Pra, kjo në varet nga këndvështrimi. Është më e ullët përqindja e rasteve që bënë rënd, por ama në vlerë absolute raste ka mjaftu shumë rënd. Ju I shifni, për dit I raportoni, por ajo që na çka ne zdit me të vërtet, është sa është numri real I të infektuarve. Pra, a është kjo 500, dyshojt, është disa fish më lartë se kaqë. E kuptoj, shkurtimisht fare edhe një pyetje të fundit, doktor. Duket se sikur nga marsi ka ndryshuar edhe mënyra se si po mbrohemi ndaj COVID-19-s. Për shembull, tani më I kemi të detyrueshme dhe mundohemi të mbajmë maska aq shumë sa është e mundur, po prekjet me duar duket sikur I kemi më të shpeshta se sa që kishim në mars dhe ndoshta edhe mjekët e kanë rekomanduar që të mbahet maska me detyrim, po për shtrëngimin e duarve nuk është se ka ndonjë thirrje shumë të madhe që të parandalohet. Edhe bën përshtypje për shembull edhe politikanët janë me maska po takohen me elektoratin e tyre ndoshta edhe duke u dhënë duart. Nuk përhapet më përmes prekjes virusi, por vetëm përmes spërklave. Atëherë, spari, me kalimin e muajve, u kuptuaj që prekja e ndërmjetme, pra e si përfaqeve, apo dorës një personit tjetër, sillte më pak problem se sa që mendojnë fillim, kjo është e vërtet, por jo se problemi nuk ekziston. Është e mundur, po kemi parasysh një diçka, në përmjet lëkurës virusi nuk hynë. Hynë në qovë se me këto duar, që tashmë ndoshta ne I kontaminuam, shkojmë prekim hundën dhe gojën.
Ky është problemi kryesor. Pra, në qofse në këto duart takohemi, por për pasi lajmë duart, problemi nuk ekziston. Pra, nuk ka asnjë problem t'ia përdorësh dorën, nëse do i lash duart direkt apo do e përdorësh në një gel me alkol, por nëse jo, atëherë më mirë mos u tako, nuk është ai problem. Kurse nga pikpamja e maskës, maska është mas plotësuese, e thot edhe ullzimi shumë qartë, nuk është mas zëvëndësuese. Pra, është gjëja e fundit fare, nuk pritet që t'jetë efekti maksimal ke maska. Efekti maksimal është ke distancë. Pra, mbajmë distancën, jemi shumë të qetë. Dhe kështu ke edhe maskën edhe shtrëngimin e duarve të përfshira, në kuptimin që ndalohen. I ke të gjitha bashkë, sepse në qofë se eliminon afrimitetin fizik, po. Gjitha tjerat janë në paket. E kuptoj, prandaj, në këtë pikë kishin, po. Doktor, pam edhe një kujdes të shtuar gjatë muajve të pranverës me vitaminën C, me mjalt, me hudra, po ashtu. Çfarë i rekomandoni ndërkohë në këtë periudhë qytetarëve? Vitamina C ne dim që ka efekte qarta mbrojtëse, hudra ndaj viruseve themi drejton nuk ka, ka ndaj disa lloj bakteresh, por jo ndaj viruseve, njëkohësisht po ashtu mjalti nuk është se ka efekte të përshtatshme. Por marrim parasysh që një ushqim i shëndetshëm, i plot me fruta perimet stinës, ndihmon imunitetin në çfarëdo lloj stine. Pra, fruta perime të zonës tonë dhe të stinës tonë janë më e mira e mundshme. Pa tjetër, janë dhe më të freskëta dhe janë dhe më të tjera. E kuptoj, mirë, falinderit, doktor, për të komunikim të drejt për drejt dhe shpresojmë që të kalojmë sa më parë këtë situatë. Falinderit për gatishmërinë. Patjetër, falinderit juve. Punë të mbarë. Ishim me epidemiologun e njohur Ilir Alimehmeti, me të cilin ndam një pjesë të situatës aktuale që ka të bëjë pikërisht me pandeminë COVID-19. Dhe për të kaluar tek sondazhi i ditës në shqiptare.com në faqen tonë zyrtare, kufizohet lëvizja dhe mbyllen baret e restorantet nga ora 22 mbrëmjes deri në 6 mëngjesit. Ju duket i drejtë vendimi i ekspertëve, 76.7% e votuesve thon po, 20.2% jo dhe me nuk e dian shprehur drejtik 1%. Do të shkëputemi kështu për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish pas pak së bashku. Mos u largoni, do të jemi edhe me të ftuar në studio në lidhje me ngjarjen e rëndë të ditës së sotme. Vijonit na ndiqni.